qeveria nuk do të rrijë më në këtë pozicion, po do të ndërhyjë drejt për drejt. Dhe ndërhyrja e parë që ne do të bëjmë është kjo, për këtë arsye janë këtu prefektët. Asnjë buxhet, i asnjë këshilli bashkiak nuk do të kalojë në rast se atë buxhet nuk do të parashikuar sipas kostimit për cilin qeveria e Republikës së Shqipërisë do të punojë për ju pastrimi. Ministria do të jetë vetë në mbledhjet e këshillit të bashkiakut. Dhe do të ishte mirë që kryetarët e bashkive as mos e ndërmarrin fare hapin që t'i çojnë këshillit një projekt buxhet ku pastrimi dhe dalja përfundimisht nga kjo epokë të mos jetë parashikuar aty në buxhet. Asnjë bashki nuk ka asnjë problem që të mbuloj pjesën e menaxhimit të përditshëm të mbetje. Gabimpamja financiare. Por, edhe sikur, i gjithë buxheti bashkisë, totalisht, të shkoj për pastrimin, të shkoj për pastrimin. Asnjë gjë tjetër nuk është më rëndësishme se sa pastrimi. Shtëpitë shqiptarëve kanë qënë në çdo kohë, në çdo shekull, pavarësisht nivelit jetesës, pavarësisht nivelit varfris, shëmbull pasërtia. Shqiptarët nuk janë një popull që janë dalur në njerë për pisanjos, në shpinë e tyre. Bashkit janë shpit e këtyre komuniteteve, dhe nëse problem sot e gjithë mbetet, një kategori qytetarësh që nuk e konsiderojnë si shpinë e tyre mjedisin e përbashkët dhe i hedhin plerat rrugëve, i zoti shpisë që përgjigjet anvisa që duhet rrinë mbi kokë aty është kryetari bashkisë, bashkë me gjithë stafin. Kjo nuk diskutohet. Dhe askush nga ne që jemi këtu, si të zgjedhur, nuk mundet do të më të bashkjetoj me turpin e pislokut. Është e patolerueshme, e pajustifikueshme dhe do tjetë e papranueshme duke filluar nga buxheti i vitit arshëm për çdo bashki që të mos vendos aty të gjithë fondin që duhet për të mos pasur vend depozitime ilegale, për të mos lejuar pirgje që bëhen stok me javë të tëra në për territor, për të kontroluar procesin më së miri. Dhe kjo kërkon kostim, buxhetim, vullnet dhe mirë administrim. Sikur askush mos e kishte bërë, dhe sikur askund mos kishim asnjë shembull, mbase do duhet të thoshim ka diçka tjetër.